10 vitet e kaluara në burgun e spachit dhe atët e qafbarit ishin të të rënda për visar zhitin, po e ti një huru dënua me akuzën se shkroj kundë regjimit, por edhe brënda qelive të ftota të erta të ati sistemi, a nuk e ndali penëm për të hedhur në djesit e brëndshme. Sot publiku ka mundësin t'i ketë në duar dhe t'i ledzoj ato poezi, pasi dorë shkrimet e fshetet e burgut ka një hurë dritën e botimit. Për mbletat të ose më sakta të antijet, dhimbjet, vojtjet, vështirësit, telat me gjemba, prangat, punën të vdekurit, të qmandurit, oficerët, qend, kuajt, jetën e përdiqme të burgut. Ndryshën nga qdo botim, libri shtanë në statik, do më thënë poezit, jam botuar ashtu si që kam shkryuar në fletoret të cilat i fshinim në për proba në kashtën e dy shekut të këpucët e kopingat se këpucët nuk lejojnë burg. Unë jam munduar të tregoj që jemi njerës edhe atje ku është ndaluar tje është njeri. Ndoshta ndo lezu si nuk ka për të paru rejtje, ja? me gjithë se duhet të urryre keqja, duhet dërejtësia, edhe duhet dashur poezia, duhet të qenë njerës gjithmonë. Mendoj se kjo është kërësori e këti libri. Ne ishim njerës edhe atje ku ishte ndaluar të ishe njerit. Shgënjimi është i pashmangëshëm edhe sot kur pas më shumë se 30 vitesh, ata që i shërbën regjimit janë pjesë e funksioneve publike, ndërsa falja për të dënuarit së bëkur plot. Nuk është kërkuar falje për krimet, për dhunën, për diktaturën, dhe katarsisin nuk, nuk mund të arriet dhe pa të drejtësi dëvua i shëgjëria shqiptare. Duke mos bërë pache me historinë me të kaluarën, Pra duke e atë, duke e fshehur krimin, a i nëzirë koker pasera. Breziri ka nevojtë njëtë me atë priull dhe kalvari nevojtjeve që kaluan qindra shqiptar ku shumë pritur e humë më njëtën. Shqipëri e shte një burgu i mathë, një burgu i mathë dhe ne ishim në burgjet e të mershme të voglat të këti burgu të mathë. Ne jemi bashkë, nuk është se po usgjith puna jonë dhe usgjith e gjitha se bashku duhet të adenojmë të keqen, se bashku të integrojmë në atë andrën e lirisë dhe të demokracisë dhe të Europës të shkiprisë e euro-atlantike. Prezantimi librit në shkodrë, qytetin prej ku lidjet i ka hershme, që në kohën kur ishte student, u zxol të bëjnë një mjedis që përvisar zhiti në shtit dashur e ka lidjet forta, bibliotekën e qytetit, a jërdi në moderimin e shkrymtarit të rjanë Andreas Dushi. Vitet e para të kryimtarist ti ka, ka në shkodrë, ku ka kënë student. Dhe gjatë asaj periudhe të vitsar ju keni edhe kujtime pikërisht në këtë ambient. Pikërisht në bibliotekën, që nga kujtime të bukura na ktakuzën tu ju kthyn në kujtime të hipun. këto sakrifica, kto dhimbje përkthehen në një forcë të madhe për të vazhduar për barë, të motivojnë për të bënë gjëra të mira, për të bënë për të krijuar vlerat të vërteta të artit. 11 fletorët me poezi i lanë qelit për para poetit, Gjiti mundi të shpëton të drushkrimet duke adhën të ëmës, me gjithat të angthi për kryuar dhe zbrastia që i la mungesa tyre, u bën motivi për të mos e lëm pas zore kryimin. Diktatura luftoj të shkërmosh të ëndrat në sytë e poetit, por beteja që e humbur. Pisar Zhiti ka një profil të gjërë si shkrymtar për këthyës dëputet, diplomat minister.